Nëse ndodhen tek ti këto simptoma, dije që je i goditur me mësysh apo me hased, pra me zili. Në radhë të parë duhet të dish se mësyshi ekziston. Ka thënë Muhamedi sallallahu alejhi wa sellem, El ainu haq. Mësyshi është i vërtetë. Cilat janë simptomat e mësyshit? Gjithnjë ndjen përtaci dhe lodhësi pa dhënë ndonjë mund, pra duke mos punuar asgjë. Hapja e shpeshtë e gojës, zverdhja dhe paraqitja e akneve të shumta në fytyrë, mpirjet e shpeshta në duar dhe këmbë, të qajturit pa ndonjë arsye të qartë, dështimi në çdo punë që fillon, për shembull, ndodh fejesa dhe pastaj dështon pa ndonjë arsye të qartë, mospozicionimi me një punë të caktuar, por vazhdimisht ndodh ndërrimi i punës, pagjumësia gjatë natës, ndjen ngushtim në gjoks, mërzi dhe krejt kjo si shkak i mësyshit. Këto janë simptomat kryesore të mësyshit apo hasedit. Dije se në këtë botë je i rrethuar me njerëz të cilëve ju pengojnë mirësitë që Allahu t'i ka dhuruar dhe ti duhet ta mbrosh veten. Nëse je i goditur me mësysh apo me hased, të këshilloj që vazhdimisht t'i lexosh dy surat mbrojtëse, Suren El Felek dhe Suren En Nas, ngase kur Pejgamberi sallallahu alejhi wa sellem sëmurej, i lexonte këto dy sure dhe i frynte vetes. Për më shumë informacione, më shkruani në inbox. Allahu ju ruajt.